Tërmet i fuqishëm 7.3 ball që tronditi Venezuelën. Një tërmet i fort me magnitud 7.3 ball tronditi Venezuelën. Sipas informacioneve paraprake, mësohet që tërmeti u ndjet deri në Kolumbi duke përhapur alarmin për një tsunami. Fatmirësisht, edhe pse lëkundjet e tërmetit kanë qenë të fuqishme, nuk raportohen viktima, vetëm dëme të shumta materiale. Mijëra banorë u evakuuan, ndërkohë që epiqendra e tërmetit ishte në shtetin e Sukrës. Pas lëkundjes së parë, paniku është përhapur mes popullsisë edhe në shtetet e Bolivar, Monagas, Nueva, Esparta, Merida, Portugueza, Aragao, Carabobo, Takira, Lara dhe në distriktin e kryeqytetit. Mediat vendase raportojnë se bëhet fjalë për një tronditje shumë të fortë që ka shkaktuar dëme materiale dhe shembje të ndërtesave. Ministri i Brendshëm venezuelian Nestor Reverol ka deklaruar se deri tani nuk regjistrohen viktima dhe se ministria është në kontakt me të gjithë guvernatorët e shteteve të goditura për të pasur një vizion të përgjithshëm për dëmet e shkaktuara nga tërmeti dhe marrjen e masave nga ana e qeverisë qendrore. Reverol ka konfirmuar se tërmeti ka prekur më shumë shtetin e Sucres dhe se është ndier në 10 shtete të tjera të vendit. Në rrjetet sociale, disa gazetarë venezuelian kanë publikuar imazhet e momentit kur tërmeti është ndier për shumë sekonda në Caracas.